Autoriteti kombëtar i ushqimit ka konstatuar praninë mbi normë të mbetjeve të pesticideve në 2 produkte të importuara nga Greqia, pjeshk dhe rrush të kuq francez. Të 2 produktet janë klasifikuar me risk për shëndetin e njeriut dhe janë raportuar menjëherë në sistemin evropian të sigurisë ushqimore. Gjatë kontrolleve zyrtare, pjeshkat e importuara nga Greqia rezultuan me mbetje të pesticidit në nivele të tejkaluara nga normat e lejuara. Operatori i biznesit ushqimor është urdhëruar të njoftojë të gjitha subjektet ku është shpërndar produkti dhe të organizojë kthimin e tij në rast se është ende në gjendje. Në një tjetër rast, rrushi kuq francez i importuar po ashtu nga Greqia u analizua dhe rezultoi me pesticid mbi normat e lejuara. Ky produkt u gjet nga inspektorët në një supermarket në Lezhë me një sasi prej afërsisht 800 kg. AKU ka ndërhyrë duke bllokuar sasinë e mbetur në treg dhe duke nisur procedurat për azgjësimin e tij.